Pas më shumë se 12 ditë kërkimeve, ekipet e polumbarëve të portit të Durrësit dhe efektivat të forcave speciale të policisë së shtetit kanë arritur të gjejnë trupin e shtetasit iranian të mbytur në rezervuarin e fshatit Rrotull në zonën e Manzës në Durrës. Ajo gjetën thellësi në rezervuarit ndërkohë që burimet nga vendi i ngjarjes saktësojnë se trupi pa jetë ishte pjesërisht i dekompozuar nga qëndrimi për një kohë të gjatë në ujë. Shtetasi iranian i moshës 47 vjeçare u zhduk më 19 qershor në rezervuarin e fshatit Rrotull, ku ai së bashku me disa shokët e tij kishin shkuar për dolar. Shtetasi iranian ishte pjesë e një grupi refugjatësh politik të strehuar në qendrën e pritjes së azil kërkuesve në Mans. Grupi refugjatësh politik iranian është strehuar në vendin tonë në vitin 2013, duke u stabilizuar në qendra të ndryshme të pritjes së azil kërkuesve në Durrës dhe në Tiranë. Ata i përkasin organizatës Muhaxhedinët e Popullit Iranian, organizatë kjo që përpiqet të rrëzojë regjimin teokratik të Teheranit. Statusi i veçantë i këtyre personave të strehur në vendin tonë ka bërë që kjo ngjarje të trajtohet me shumë përparësi nga autoritetet, duke bërë të pamundur në përgjetjen e trupit të mbytur dhe zbardhjen e plotë asaj çfarë ka ndodhur. Hetimet kanë treguar se sipas të gjithë gjasave, ai është mbytur aksidentalisht, pasi nuk ka ditur natë. Në fakt kanë dëshpitë shokët e tij. Ai ishte mbytur pikërisht teksa përpiqet të shpëtonte shokët nga mbytja, pasi askush prej tyre nuk ditë natë. Për këtë arsye, organizata Muxhehadinët e Popullit Iranian e shpalli dëshmor bashkëkomësin e tyre të mbytur. Burimet bëjnë të ditur se në kuadër të procedurave për mbylljen e hetimeve për këtë çështje, trupi pa jetë të mbytrit do të nënshtrohet ekspertizës mjeko-ligjore.